Turistë nga Çekia, Polonia, Slovakia, por dhe nga vende tjera të Europës po zgjedhin gjithmonë edhe më shumë Vlorën për pushimet e tyre verore. Një nga destinacionet e preferuara është dhe Radhima, ku shumë prej tyre kanë rezervuar qëndrimin në resortet Buzdetit për të kaluar disa ditë pushimi. Sipas turistëve, Vlora ka rezultuar një surprizë e këndshme. Ata vlerësojnë cilësinë e akomodimit, klimën, detin e pastër, natyrën dhe me të gjitha kuzhinën shqiptare. Shumica vizitojnë Vlorën për herë të parë, por shprehen se përvoja ka tejkaluar pritshmëritë e tyre dhe se do të rikthehen sërish. Nuk e njihja më parë, por Vlora është një qytet shumë i bukur për tu parë. Ndërsa në këtë resort po qëndroj prej 5 ditësh dhe jam shumë i kënaqur. Kushte fantastike. Unë vin nga Çekia dhe jam për herë të parë këtu, por kam gjetur një surprizë të këndshme. Më pëlqen shumë vendi ku jemi akomoduar, ushqimi, klima dhe deti i pastër. Jemi prej 4 ditësh këtu. Jemi akomoduar në resort, shumë i bukur dhe një vend fantastik. Kemi menduar që nesër të bëjmë një udhëtim për të parë edhe vendet historike. Ne po qëndrojmë këtu te Regina Blu dhe jemi shumë të kënaqur. Vi nga Çekia dhe kam ardhur bashkë me fëmijët. Çfarë më pëlqen këtu? Jam e kënaqur nga klima, deti pastër, akomodimi, çdo gjë është shumë mirë. Jam nga Republika Çeke dhe vi për herë të parë. Nuk kisha dëgjuar më parë për Shqipërinë dhe Vlorën. Kisha parë edhe foto edhe video. Më pëlqen shumë resorti ku po qëndrojmë, është fantastik. Veç plazhit do të vizitojmë dhe vende të tjera afër resortit ku po qëndrojmë. Rikthim sërish, besoj që po. Jam nga Slovakia, këtu kam ardhur me maman time dhe ndihem mjaft mirë dhe më pëlqen. Deti është fantastik, ushqimi po ashtu dhe akomodimi është shumë i mirë. Unë nuk isha ardhur më parë, por po më pëlqen shumë. Me nisjen e sezonit turistik është rritur ndjeshëm numri i turistëve të huaj në Vlorë. Ata po zgjedhin bregdetin shqiptar dhe resortet përgjatë vizës bregdetare për të kaluar pushimet verore. Sipas tyre, Vlora dhe Shqipëria janë tashmë ndër destinacionet më të preferuara dhe më të kërkuara për turizmin veror.